Varezat e fshatit Marka Tomaj u përmbytën nga reshqit e shiut gjatë pas ditës së djeshme. Banorët e zonës tregojnë se diçka e tillë nuk ishte ndodhur më parë. Pamjet e tregojnë mjaft qartë dëmin e shkaktuar në vareza, që herët në mëngjes banorët e fshatit po pastrojnë varret e të afërmëve të tyre dhe po punojnë për largimin e inerteve. Bashkia Lezhës ndërhyri gjatë natës për normalizimin e situatës, por banorët kërkojnë që të ndërhyhet për hapjen e kanaleve dhe turbinave, por edhe për ndërtimin e britave malore.